Përshëndetje të nderuar shikues të rrjetit të radio televizionit shqiptar. Jemi tani me finalin e dytë të Kupës së Federatës në voleybol për meshkuj. Është Tirana kundër Vllaznisë. Bëhet gati të fillojë ky takim. Pasi kemi ndjekur pra finalen e femrave, ku Tirana ka triumfuar në 5 sete ndaj Partizanit, një final emocionuese dhe maraton, duhet thënë. Jemi tani me meshkuj. Tirana e meshkujve vjen në këtë finale pasi ka fituar me shifra 3-0 ndaj Partizanit në derbin e gjysmëfinales, pra, ndërkohë që Vllaznia vjen pas fitores 3-2 ndaj Erzenit në 5 sete, pra, në ndeshjet e zhvilluara të shtunës. Është Tirana që ka marrë 2 pikët gjithçkash në barazim, pra, për momentin 1-1 midis të dy skuadrave. Dhe ne do t'ju sjellim edhe përbërjet e skuadrave. Është Vllaznia që luan me Rashketën në pozicionin numër 1, me Loshin në pozicionin numër 2, me Qafarinë, Nikolin Qafarinë në pozicionin numër 3, Artit Tafle në pozicionin numër 4, Gin Mantalani në pozicionin numër 5 dhe Endi Juk në pozicionin numër 6, Libero Jan Aron Dibra dhe Enit Daniku. Ndërkohë që Tirana, trajner pra është i Vllaznisë Artan Kalaja, ndihmës Ermal Kraja. Ndërkohë që tek Vllaznia, që shënon pikën e dytë me Niko Qafarenën, tek Tirana, luan në pozicionin numër 1 Erbin Çali, në pozicionin numër 2 Armando Gazziri, në pozicionin numër 3 Norgen Baruti, në pozicionin numër 4 Lepion Martira, në pozicionin numër 5 Hendi Kono dhe në pozicionin numër 6 është edhe libero Claudio Ceragia. Kemi një prekje të rrjetës nga Baruti për Tiranën dhe pika shkon për Vllaznin. Në këtë set të parë shkon Qafarena në shërbim, Nikolin Qafarena, veterani pra i skuadrës shqiptare, një nga lojtarët më spikatur të kësaj skuadre, por edhe të kampionatit shqiptar, ndërkohë që vllai i tij militon në Itali, pra, një lojtar edhe ai mjaft i spikatur, Anton Qafarena, më i ri në moshë natyrisht. Baruti dhe përpiqet Çali, por nuk arrin dot të mbërritet topi, pra. Organizohet Vllaznia, është Qafarena nga vija 2, për bloku i Barutit funksionon mirë, bloku i Barutit dhe i Konos, Hendi Konos, funksionon mirë, e kam blokuar goditin nga vija 2 e Qafarenas, shifat janë 4-3 në favor të Tiranës, është Norgen Barutit që shkon në shërpim. Topi ka përfunduar jashtë, lojtari i kontares Norgen Baruti ka dalë, është ulur në stol, është futur Ceragjia, Claudio Ceragjia, libero pra i Tiranës. Çali, pasimi i tij sakt për Kristin Martirën që gjen pikën e 6 të Tiranës, shkon në shërbim Ledion Martirë. Ledion Martiro, pra, që i luan në pozicionin nëmër 4, lojtari Tiranës, 5-4 shifrat në favor të Tiranës, në favor të Vllaznisë, Ledion Martiro, por shërbimi ti është i gabuar, edhe i vetë i kupton të kërkon ndjes të këtëra njeri Arben Sako. Ndërkohë që në kraun tjetër shkon në shërbim topi ka përfunduar brenda dhe ka shënuar Tirana. 6-4 janë shifrat për momentin.
shërbim për Tiranën Hano, Bret Martini, Ledio Martiro, pasimi është sërish për të, nga bia 2, nuk merën vesh me njëri tjetin, Qafarena dhe Peraj, Esmirald Peraj. Që shtam gjyqtarët ndeshës, janë Elis Guro dhe Nea Dusha. Topi ka përfunduar brenda. Lojtarët e Vllaznisë së Pandehën se ishte jashtë, por ka përfunduar brenda. Kono në shërbim. Përpiqet Vllaznia për pas suksesit në saj. Ishte numri 19 i Tiranës, Armando Gazzini, ai që godet për pa rezultat. Shkon në shërbim Endri Jukni për Vllaznin. Shërbim me kërcim i tij, por është jashtë dhe tani më është Tirana që kryeson 8-7. Tirana është skuadra udhëtuese në fazën e shortit në këtë finale. Pra ndeshja është Vllaznia Tirana, shkon Kristi Martiro në shërbim. Një pritje e gabuar nga libero e Vllaznisë në numër 2 Aron Dibra. Pritje e gabuar e ti. Nuk arrin shok të skuadrës ta rikuperojnë topin e humbur prej ti dhe Tirana ka gjetur pikën në 9-7. Një sukses ku i klubit sportiv të Tiranës, natyrisht, me dy skuadrat të volejbolit, si për meshkuj dhe për femra në finalet të kësaj veprimtarie. Vllaznia, ishte Kondo, Gaziri kalon topin, për sëri janë shkodranët, Rashketa ka kaluar topin, Ledion Martiro, godet fort, topi ka prekur blokun dhe ka përfunduar jashtë vijave kubizuese të kushës. Pa u prekur nga letarët të tjerë të vlasë. Nisë Tirana shënon pikën e 10-7. Kryeson Tirana, vazhdon Kristi Martiro në shërbim. Letari që ndan karrierën e timit të gazetarisë të sportit. Qafarena kalon topin. Dhe ka gabuar në pasim Qali, nuk është koordinuar me shokët e vetë të skuadrës. Shikojmë edhe zhgënjimin e trajnerit Arben Sako, natyrisht pritej më shumë nga një veteran si Qali. Shkon Rashketa në shërbim për Vllaznin, 10-8 kryeson Tirana, Qeraxhia, Qali, Ledion Martiro, një goditje e saktë e tij dhe vjen pika 11 për Tiranën. Një lojtar i fuqishëm Martiro që po spikat në këto pikë të para për Tiranën. Qali është në shërbim. E vin Qali. Është lojtari i Partizanit. Topi është brenda pavarësisht pretendimeve të Kalas, Artan Kalas, trajneri të Vllaznisë për topin që ishte jashtë, por topi është brenda. Dhe kemi një pushim nga trajneri Kalaja i Vllaznisë, natyrshëm, skuadra e tij është 4 pikë në disavantazh kundër Tiranës dhe edhe për të prerë hopin pra Bardhë Pluhve në këtë lojë të tyre. Kësaj finaleve të meshkujve të kupës federatës në volejbol për meshkuj,
që po vjen për Sportdash të drejt për drejt në rrjetin e televizionit shqiptar në kanalin RTS3, por edhe në profilin zyrtar të Federatës Shqiptare të Voleybollit në rrjetin social Facebook. Mirësi kjo për transmetimin sportive shqiptare. Topi ka përfunduar brenda pra shërbimi i Çalit, pik direkt në shërbimi, 13-8, tenton të shkëputet Tirana, në fakt Vllaznia ka patur një ndeshje të vështirë në gjysmëfinale me Erzenin. Çali me një tjetër shërbim të mirë, por pret Vllaznia, pret Jukni, Çali sërish, Baruti nuk e konkludon dot, blokohet nga bloku, Gaziri, dhe edhe pse në rënë e sipër ka gjetur të papërgatitur pravavijen Shkodrane dhe shënon pikën e 14 për Tiranën. Vllaznia pra që fitoi setin e parë 25-19 me Erzenin në gjysmëfinale, fitoi edhe të dytën 25-20, por bijoi të humbte të tretin 25-23 dhe të katërtin në mënyrë të pashpjegueshme 25-13, por u kthye së qoftë fitoi setin e 5-15-13. Çavarena Godet, blok i Tiranës, por topi përfundon jashtë dhe vjen pika e 9 për Vllaznin. Të gjysmë finale pra u luajtën të shtunën, ndërkohë që për femrat u luajtën të premten, ndërkohë që sot po luajnë finalet pra. Qafarena, goditje e mirë ti, pret Kono, Ledion Martiraj, organizohet sërish Tirana, Çali, Baruti, nuk zgjedh forcën, por teknikën, e kalon topin mbi blokun e Vllaznis dhe gjen hapsirën boshe në prapa kulisët të tyre dhe shënon pikën e 15 dhe shkon Gaziri në këtë shërbim për Tiranën. 9-15 pra. Deri më tani për Vllaznin ka shënuar Niko Qafarena 3 pikë dhe Jukni 1 pikë nga 9 pikë, 4-5 të tjerë kanë ardhur nga gabimet e Tiranës. Ndërkohë që për Tiranën një tjetër gabim në pritje nga libero i Vllaznis, nga Ron Dibra pra, e shohim edhe një herë, përfiton Ledion Martiraj dhe Ledion Martiro dhe shënon pikën e 16. Detyrohet Artan Kalaja sërish të thras në pushim lojtarët e tij, siç e tham për Tiranën. Nga 16 pikë të shënuara, Ledion Martiro ka shënuar 6, nga 2 kanë shënuar Baruti, Kristi Martiro, Ervin Çali dhe Hendi Kono, dhe 1 pikë ka shënuar Armando Gaziri. Një lojë mjaft rezultative, pa gabime e Tiranës, në fakt. Pushimi i dytë pra i kërkuar nga Kalaja. Skuadra e tij nuk po funksionon në parametrat që ai do të dëshironte. Kalon Qafarena topin. Ledion Martiro. Topi ka përfunduar jashtë, nuk e ka prekur letari i Tiranës topin, edhe pse ishte në rënje e sipër. E shikojmë dhe një herë, nuk e ka prekur, për te i fakti që duk si kur topi u prek prej ti, por nuk ka ndodhur kështu. Shkon Armando Gaziri në shërbim, ka shënuar dhe më të nevetën një pikë për Tiranën,
9-16, 9-17, më falni. Vllaznia në sulm nuk finalizohet me sukses. Është martiro. Pret libero i Vllaznis. Dhe nuk ka arritur ta mbajë topin në lojë numri 9 i Vllaznis Ardit Taflaj. Ka kaluar në krahun tjetër, por nuk ka arritur ta mbajë topin në lojë. 18-9, një përsie thellë e Tiranës, thuaj se dy fish në këtë set të parë, Tirana tani më e drejtuar nga trajneri Arben Sako dhe ndihmësi i tij Agim Reka. Nuk finalizojnë asnjëra skuadër, është Leshi që përpiqet, por është në gatishmëri mbrojtja e Tiranës. Martiro. Topi ka përfunduar jashtë, por është prekur në proces nga lojtarët e Vllaznis. Ndeshari Endri Zguri kërkon qetësi. Kemi ndërlim del numri 7 Leshi dhe futet numri 11 për Vllaznin Kilman Talani. Ndërkohë që vazhdon në shërbim Gaziri 19-9. Blokohet me sukses nga Kono dhe nga Baruti përpjekja e Nikolin Qafarenës. Ndërkohë futet në lojë numri 5 për Vllaznin Arsen Vjerdha del numri 9. Del numri 9 pra Ardit Taflaj. Funksionon mirë bloku i Tiranës. Ndërkohë i vetëm në blok në qendër ka qenë voleybollisti i Vllaznis me numrin 5 pra i cili del nga loja. Arsen Vjerdha del nga loja, ishte ai që shkaktoi pikën e humbur, ndërkohë që del edhe një tjetër voleybollist i Vllaznis, numri 1, Gledis Loshi. Kemi dy ndërlime pra. Vazhdon Gaziri shërbimin e tij. Qafarena arrin si të qoftë ta kaloi topin në krahun tjetër. Ledion Martiri ka plot hapsirë në prabavijën shkodranë për të kaluar topin aty ku asnjëri nuk mund të arrijë dhe Tirana tani më kryeson 22-9. Mund të thjesht një çështje të mbyllur këtë për skuadrën, fitimin e këtij seti për skuadrën kryeqytetase. Qafarena dhe ka marrë një pikë 22-10. Përpiqet ta mbajë skuadrën e tij në lojë Qafarena, shkon ai tani më në shërbim. Ka ndërlim të Tirana, del Baruti dhe futet numri 3, Julian Talaj. Qafarena shkon në shërbim. Nuk zgjedh forcën, por kërkon ngecjen. Një tjetër pikë për Tiranën, 23-10, është dorëzuar Vllaznia në këtë set, duket që po mendon për setin tjetër. Nuk ka forcën e duhur, ndërkohë që Sako ka luksin të pushtë të lërë dhe titullarët e tij në pak sekonda, pak minuta pushim, futet numri 10 Aldo Kupi dhe del Çali. Ndërkohë që në shërbim është një gabim nga i sapo futuri Talaj, Julian Talaj, i cili ishte ai që krijoi shërbimin, por në kthim topin e kthyer e kapi atë në mënyrë të gabuar duke humbur pra pavarësisht përpjekjeve të shokëve të këtij skuadre. Shkon në shërbim për Vllaznin Ardit Taflaj. Kemi një prekje të rrjetës nga Vllaznia. Gjesti kapitani ka qenë që ka realizuar për Tiranën, ndërkohë që shkon Ledion Martiro në shërbim. Topi ka përfunduar jashtë, një detaj që godet fort, por që shpesh rrezikon
të mosi, koordinatat e dure me fushën. Njësit e 4-12. Martiro, Kotet, devion bloku dhe topi përfundon i jashtë, fiton pra Tirana kështu setin e parë, 25-12, një fitore në fakt më e letë se që pritej kjo e këti setin nga ana e skuadrës së trajnetar Ben Sako. Si kundër e thamë pra një risi për këtë sezon të kampionatit të voleybollit shqiptar janë dhe statistikat të cilat ju do të mund të gjeni në aplikacionin FSHV që mund të shkarkoni në App Store apo në Play Store. Statistikat janë në kohë reale, ndryshe nga sezonet e mëparshme ku kemi patur vetëm protokollin elektronik sa i përket zhvillimit të ndeshjes. Tani më kemi shkuar një hap më larg, bëhet fjalë për statistikat e çdo lojtari, pikët e shënuara, përqindjet e realizimit, pritjet e topave, shërbimet dhe gjithçka tjetër pra që ka specifik loja e voleybollit, do ta gjeni aty në kohë reale, për shembull pas përfundimit të këtij seti, në momentin që flasim, pra teksa Partizani ka teksa Tirana ka fituar 25-12 ndaj Vllaznis. Vërehet se për Vllaznin vetëm Qafarena ka shënuar 4 pikë dhe Jukni 2 pikë, pra nga 12 pikë të realizuara gjithsej, 6 janë të Vllaznis, gjysma e tyre, ndërkohë që 6 janë dhuruar nga gabimet e Tiranës. Në kraun tjetër, Tirana ka shënuar 10 pikë Ledion Martiro, ka shënuar 3 pikë Hendi Kono dhe Kristi Martiro, edhe ka shënuar nga 2 pikë Baruti, Gaziri, Baruti, Gaziri, Çali dhe nga 3 pikë kanë shënuar për Kristi Martiro dhe Hendi Kono. Kështu pra, në një përmbledhje të shpejtë, Tirana ka realizuar 24 pikë nga 25 pikë të serit. Tirana i ka realizuar vetëm një pikë, ka dhuruar Vllaznia, një efikasitet në fakt i skuadrës së Tiranës kundër 6 pikëve që Tirana ja ka dhuruar vetë Vllaznis, që ka shënuar vetëm 6. Një paraqitje e dobët e skuadrës së Kalas në këtë pjesë të parë, në këtë set të parë të kësaj finale e pra. Jemi gati për të nisur setin e dytë, është Vllaznia në shërbim me Gledis Loshin. Tirana përpiqet por thyn sulmin sa i thyet nga Vllaznia. Vjen Qafarena, godet fuqishëm, kthen bloku i Çalit dhe Barutit, por topi ishte goditur aq fuqishëm sa ka kaluar kufinte zonës e fushës Vllaznis dhe ka përfunduar jashtë duke u dhënë kështu pikën e parë shkodran. Dhe Loshi është sërish në shërbim. Gledis Loshi. Martira, për detë përfishën, thyen blokun e taflajt dhe të Qafarenës për pikën e parë të Tiranës, 1-1 gjendja e pikëve, 1-0 në favor të Tiranës gjendja e seteve. Loja vazhdon. Martiro sërish e thyen blokun e taflajt dhe të Talanit. Shkon Ervin Çali në shërbim. 1-2 është gjendja e seteve, gjendja e pikëve në këtë set. Ervin Çali pra në shërbim. Topi diskutueshëm në rrjet. Çali shërben për Martirën, Martirën i cili po shndrohet dal nga dal në një armë dekeprurëse për Tiranën, sepse në një pjesë të mirë të përqindjes sulmet e tij nuk janë thyer dot nga skuadra shkodrane. Ndërkohë që Çali e tepron këtë herë me shërbimin e tij, topi ka përfunduar jashtë. Pika e dytë për Vllaznin, shkon Qafarena në shërbim.
Shkon Qafarena në shërbim për Vllaznin. Ishte Gaziri. Topi i tij është kthyer nga numri 5 i Vllaznis, Arsen Vjerdha. Pika e 4 për Tiranën. Është Gaziri. Ndërkohë që në krahun tjetër goditja e numrit 11 të Vllaznis, Gilman Talani, godet rritën dhe të fundon jashtë. Hynë në loj numri 10 për Vllaznin, Fation Çekini, del numri 1 Gledis Loshi. Pra Çekini, Talani, Taflaj, Qafarena. Blokohet sulmi i Vllaznis, ka një tjetër përpjekje, por të rratë Tirana është të vëmendshme. Kemi një faul pra në prekje të topit të dyfisht të Norgen Barutit. Pika e tret për Vllaznin. Funksionon mirë këtë radhë sulmi i shpejtë Tiranës me Barutin që shënon pikën e 6-3. I pak kënaqur trajneri Kalaja natyrisht me të tij me këtë reagim të tyre. Nuk ka rrinë numri 10 Çekini të mbaj topin në loj, pas topit të pritur nga Qafarena. Pika e 7 për Tiranën, 7-3, Tirana rrezikon të arratiset edhe në këtë set, ashtu si ku në bëri në setin e partë, të cilin e fitën në shifet 25-12. Norgen Baruti shkon në shërbim për skuadrën e Tiranës. Çekini, ishte Talani, por nuk arriti ta mposh Tiranën. Vjen nga vija e dytë Gaziri dhe ka shënuar një sulm të fshehtë të Tiranës. Ka shënuar Gaziri. 8-3, vazhdon në shërbim Baruti, por më parë kemi një pushim të kërkuar nga trajneri Kalaja, i cili grumbullon pra lojtarët e tij. Ka përfunduar pra dhe ky pushim i parë në këtë set të dytë për Vllaznin, marrë nga trajneri Kalaja. Vllaznia e cila në këtë moment po luan me Aron Dibrën si libero, me Nikolin Qafarenën, me Endri Juhnin, me Ardit Taflajn, me Çekinin dhe me Gilman Talanin. Tani më shtaflaj që realizon, e shikojmë dhe një herë. Ka prekje të topit nga bloku pra. Talani ishte ai që shërbeu, vazhdon loja për Vllaznin, vjen Qafarena nga vija dytë. Gaziri është aty, Çali për Ledion Martiron, edhe Dibra është aty, nuk merren vesh shokët e skuadrës, si të qoftë Vllaznia mban topin e loj, është Çali, pason për Konon, përtej përpjekjeve të Talanit, nuk ka rrinë të mbaj topin e loj për Vllaznin, pika e 9 për Tiranën, 9-4, vjen Ledion Martiro, një letar i fuqishëm në goditjet e tij.
Çekini nuk ka rrin ta mbaj dot topin në 10 përballë bllokut më 7 lart të Tiranës. 10 me 4, e shikojmë edhe një herë pra. Ishte Kono ai që ka ngecur topin, Ledion Martiro, topi përfundon jashtë. Një goditje e fortë e tij, por më e fortë se ç'duaj, shkon në shërbim Jukni. Për Vllaznin luan në pozicionin numër 6, lojtari me numrin 6. Çali, Kono, Dibra, Çafarena nuk ka rrin ta kthej ta pres topin e kryer nga bloku pas vendimit të Çafarenës Dibra. Pika e 11 për Tiranën, 11 me 5. Në fakt, statistikat të cilat ju mund të gjeni në aplikacionin e Federatës Shqiptare të Volejbollit, pra FSHV, në App Store dhe në Play Store, do t'ju ndihmojnë të krijoni edhe një ide më të qartë. Dhe në momentin që flasim për Vllaznin, vetëm Çafarena ka shënuar 5 pikë dhe 2 pikë ka shënuar Jukni, ndërkohë që Rashketa ka shënuar 1 pikë, ndërkohë që për Tiranën 13 pikë Ledion Martiro, 5 pikë Kono, nga 3 pikë Baruti Kristi Martiro dhe Ervin Çali, ndërkohë që 2 pik ka shënuar Kapitani dhe 4 pik ka shënuar Gaziri. Rikthehemi në lojë, Çafarena pret topin Vllaznia me Juknin, përpiqet në krahun tjetër. Përpiqet në krahun tjetër Talani dhe topi i tij është prekur sikundër është pretenduar prej skuadrës së tij. Ka dalë një letar nga fusha, ka dalë Libero Aron Dibra, ishin 7 letarë në fushë për momentin për Vllaznin. Ka patur një konfuzion, nuk e ka kuptuar Dibra që duhet ndrojë. Vjen Gaziri, thyen blokun e Çekinit dhe të Taflajt. Der Lashketa, futet Dibra. Kristi Martiro në shërbim. Blokohet Çafarena. E një shërbim, një goditje e mirë e Gilman Talanit. E ka thyrë më në fund blokun e Tiranës. Një përpjekje e mirë e Talanit, një goditje e fuqishme e tij në blok. Vjen Çekini në shërbim. Tirana pret me vështirësi topin, por organizohet Ledion Martiro në krahun tjetër. E gjenë të pa përgatitur Çekinin, Fation Çekinin. 13-7. 13-7 për Tiranën, në shërbim Çali. Çekini, Talani, por pret mbrojtja Tiranës. Gaziri provon në rënje sipër, Dibra, Çafarena. Topi është prekur nga letarët e Tiranës, pavarësisht se ka përfunduar jashtë, dhe pika e 9 për Vllaznin, 13-9. Më falni, pika e 8 për Vllaznin, 13-8. Vazhdon loja për te një momenti konfuzioni pas lëvizjes mashtruese të Çalit. Vazhdojnë shkodranët, ndërkohë që është Talani që goditi, por të radhë gabon letari kontajës në orënke në Baruti, gabon në diagonalën e ti, gjenë pikën e 9 Vllaznia. Shkon Çafarena në shërbim, letari më spikatur i Vllaznis, por që asaj vetëm nuk mjafton. Gabon Tirana, gabon Çali në pasim.
shkakton faull dhe Vllaznia merr pikën e 10. Është sërish Qafarena në shërbim, Nikolin Qafarena. Ka prekur 10-ën Çali. Me përpjekjen për të shërbyer, pra për të pasuar, gabon Qafarena në shërbim, i bën Tiranës pikën e 14. Gaziri, Çekini, Talani, blokon Kono dhe Baruti, por pa rezultat sepse topi përfundon jashtë dhe Vllaznia gjen pikën e 11. Shkon në shërbim numri 9 i Vllaznis Taflaj, Ardit Taflaj, i cili do të shërbej për Shkodranat, 11-14 rezultati. Kryeson Tirana, Çali, Ledion Martiro, diagonale e ti, por ka përfunduar jashtë. I pas akt në këtë goditje lojtari i Tiranës, një lojtar që ka qenë mjaft rezultativ për Bardhe Plut në këtë ndeshje, sepse ka shënuar plot 14 pikë, më i miri për skuadrën e ti, por normalisht edhe më i miri për Tiranë, për në këtë takim prap, i shënuar si më i miri gjithë ndeshjes. Taflaj, ishte Talani që nuk mundi ta kap topin e goditur nga Martiro, që ka shënuar pikën e 15 të ti personale në të takim, dhe të 15-ën për Tiranën. Pra nga 20 pik, 15 për tyre ka shënuar Ledion Martiro. Pret Qafarena, shkon Talani në goditje, bloku i Konos dhe Martiros, i Kristi Martiros nuk ka rinë të ndalin do të goditin e Shkodranit. Talani ka shpresuar të ndihmohet nga Rrieta, por topi ka përfunduar jashtë, pika 16 për Tiranën. 13-16. Ledion Martiro në shërbim, pret Dibra, Çekini, Jukni, pret në kraun tjetë Qeragjia, Çali, Gaziri nga vija dytë për pret Dibra, Qafarena shërben për Juknin, cili gjen Qeragjin në pozicion, Kono dhe ky gjen Qafarenën, i cili me një dorë nuk mund ta ndalë dot topin e goditur nga Kono, pra nga Hendi Kono, dhe 17-13 për Tiranën, shkon sërish Ledion Martiro në shërbim. Pret Dibra është Talani që blokohet nga bloku dysh i Konos dhe Martirit, Kristi Martiros, në kohë që shkon Ledion Martiro të shërbej pra. ...18-13, jemi në setin e dytë, Ledion Martiro nuk ka goditur sak, ka gjetur lidhen këtëherë në përpjekjen e tij, pra në shërbimin e tij me kërcim, 14-18, kryeson Tirana, vazhdon të kryesoj. Qafarena, Çali, Ledion Martiro, dhe duket se ka prekur letën në pasim. Kemi kalim pra të kufimit të letës. Kërkon qetësi zguro nga letarët e Vllaznisë që i vënë në diskutim vendimet e tij. 18-15, diçka më ndryshe Vllaznia në këtë set të dytë, megjithëse Tirana vazhdon të kryesojë dhe Vllaznisi duhet të përmirësojë shumë çka. Gabon pikërisht atëherë kur nuk duaj Qafarena e kishte shumë të thjeshtë ta kalonte topin, por në përpjekje për ta bërë këtë gjën rjetën dhe topi kthehet në fushën e tij. 15-19, 15-15 pra, dhe shkon Kono në shërbim,
Çafarena, diagonale e ti nuk preket nga askush, nuk gjen as kufizimet e fushës dhe përfundon jashtë dhe Tirana shënon pikën e 20, 5 pik larg Vllaznis, por edhe 5 pik larg fitimit të setit të dytë të ndeshës, çka do të nënkuptonte edhe në një hapi të madh përpara, ka një pushim në këto çaste. Pushimi kërkuar nga Vllaznia, nga trajneri Artan Kalaja. Është Kono në shërbim për Tiranën. Enti Kono 20-15 në këtë fund të setit të dytë të finales së dytë asaj të meshkujve të Kupës së Federatës në voleybol. Topi ka përfunduar jashtë dhe Tirana gjen pikën e 21. Kono vazhdon shërbimin e tij. Del futet numri 7. Del Çafarena për një pushim për Vllaznin, futet numri 7 Visar Leshi. Del kapiteni Nikolin Çafarena 21-15. Kërkon të freskoj diçka në lojën e skuadrës Kalaja. Çafarena ka qenë padyshim lojtari më i spikatur i Vllaznis në këto dy setë të para. Ishte Rashketa ai që u përpoj të bëndë të qka me gjete. Gaziri është aji që gjenë skajnë ku nuk është asnjë letarë i Vllaznisë dhe shënën pikën e 22. Futet numëri 10 Aldo Kupi për Tiranën. Del Qali, del pra pasuesi veteran. Kona në shërbim, Çekini shërben për numërin 7 pra të sapo futurin Leshi, i cili gjen pikën e 16, 22-16. Del Dibra futet numëri 9 Taflaj për Vllaznin, ndërkohë që shkon Rashketa në shërbim për Shkodranët, në cilët nuk e kanë Çafarenën për momentin në formacion. Vazhdon loja pra, ka përpjekje për ngecen, ndërkohë që është Talani ai që gabon duke dërguar topin mbi bllokun, por dhe jashtë vijave kufizuese për pikën e 23 të Tiranës. Kristi Martiro për Tiranën në shërbim, lojtari që dje ka patur të ditëlindjen dhe që shokët janë kanë uruar në mënyrën më të mirë duke u kualifikuar për në finale. Vjen Baruti që me pak zgjuarësi jenë poshtë taflajnë në rjetë pra, duke ja kaluar topin midis duarve, teksa këj fund priste një godinit të fort. 24-16, shërben Kristi Martiro për pikën e setit e dytë. Juhni nuk e prend siç duhet, nuk jetë Talani do përpiqet të bëjë diçka. Bën atë që nuk duhet, humbet edhe këtë shans Vllaznia 25-16. Mbyllet kështu dhe seti i dytë për Vllaznin për këtë finale pra. Dhe është Vllaznia që e humbet atë, Tirana fiton setin e dytë dhe jemi në setin e tretë. Mbetet për të parë nëse do të kemi një deja vu pra, një përsëritje të asaj që pam në finalen e femrave ku Tirana kryesoi me shifra 2-0, por më pas vijoi Partizani të kundërpërgjigje duke barazuar gjithçka 2-2 dhe u desh seti final për të vendosur fituesen. Megjithëse duke gjykuar nga paraqitjet e tanishme,
mund themi që Vllaznia nuk është se ka qenë në, në ato parametra që pritej prej saj. Tirana e riformatuar me një trajner si Arben Sako, një trajner me përvojë, ka ja ka dalë që të fitojë ndaj Partizanit të 3 sete në finale dhe ka grumbulluar një grumbull pa një grup solid letarësh, ka krijuar një gjashtë solide, ka mundësi zgjedhje në stol, alternative pra dhe kjo duket dhe në fush, dhe në parket pra. Ndërkohë, duke i hedhur një sy statistikave të këtij seti të tretë, por dhe gjithë ndeshjes, do të bërejmë se tek Vllaznia, sa i përket shënimit të pikëve, është Qafarena me 6 pikë, Talani me 4, me 2 pikë është Jukni dhe me nga 1 pikë janë janë Rashketa dhe Leshi. Në total pra janë 16 pikë. Në total janë 14 pikë të shënuara nga Vllaznia në këto dy sete të para, 14 pikë nga 28 që janë shënuar gjithsej, pra gjysmën e pikëve Vllaznia ka shënuar vetë, gjysmën e ka falur Tirana. Në kraun tjetër, tek Tirana, ka realizuar Ledion Martiro 15 pikë, ka realizuar 6 Gaziri, 7 Kono, 4 Baruti, nga 3 Çali, i cili është në shërbim Kristi Martiro dhe 2 pikë kapitani. Shikojmë shërbimin e parë të këtij seti të Çalit, një shërbim i fortë i tij, por gjen Jukin në pozicion. Qafarena, godet, por topi nuk është prekur nga askush, përfundon dhe jashtë dhe tani më është Tirana që kryeson 1-0 në të fillim të setit të tretë. Kujtojmë, Tirana ka fituar setin e parë 25-12 në vetëm 23 minuta dhe po në 23 minuta ka fituar dhe setin e dytë 25-16, jemi me setin e tretë. Topi ka kaluar, e ka qarë blokun, ka përfunduar brenda zonës e Tiranës dhe tani më rezultati është i barabartë, 1-1. Shkon në shërbim Çekini, pasuesi i Vllaznis. Martiro, pret Jukni, Çekini shërben për Qafarenën, Çali, në vijën e dytë Gaziri, një sulmëfshehur i Tiranës që funksionon me sukses. Është i kënaqur Sako me këtë skem të letarëve të tij, 2-1 për Tiranën. Gaziri, Aron Dibra, Qafarena, blok i typisht i Barutit dhe Konos, topi përfundon brenda për Vllaznin, dhe pika shkon për Tiranën, 3-1, kryeson Tirana pra me këtë finale të meshkujve. Talani, pret Gaziri, Kono, është Ledion Martiro, ai që reagon me shpejtësi dhe në poshtë edhe Dibrën, por dhe Talanin në fushën e Vllaznis dhe gjen pikën e katërt. Gaziri në shërbim. Pret Jukni me vështirësi, por si të qoftë kalon topin. Më pas Talani, Çali, Martiro, shumë rezultativ Martiro në këtë ndeshje. Dhe Kalaja merr pushim, pushimi i tij i parë në këtë set,
5-1, ka filluar keq edhe ky set për Vllazdin. Shikojmë pra dhe trajnerin Sako që u zonë të tij. Pushimi është kërkuar nga Kalaja në fakt. Shkon Gaziri. I cili ka kohë edhe të provojë aftësitë e tij basketbollistike në këtë ndeshje voleybolli. Qafarena, blok i sigurt i Konos dhe i Barutit. Po funksionon shumë mirë bloku i Tiranës, qoftë me Martirën, Ledion Martirën, qoftë me Konon, qoftë me Barutin, të kombinuar të dy këta me njëri tjetrin, qoftë edhe me Gazirin në momentet caktuara. Vazhdon shërbim Gaziri, Dibra, pasimi shkurt të ti për Taflen, gjenë pikën e dytë Shkodranët, marrin pak frymë, shkon Qafarena në shërbim. Ka një tjetër atmosferë tek Tirana, ka një tjetër alegri të tonim, janë shumë të knaqër me atë që pëjapim, me atë lojë që pëpëm. Ka shkelje të vijës nga Qafarena, në shërbim, 7-2 për Tiranën. Me 0 gjendja e seteve pa për Tiranën, një fitore deri më tani më e lehtë nga Shpritej, një fitore që sipas gjithë gjasave mund të shkojë në 3 sete, por kjo mbetet për të parë sepse kështu mendua edhe në finalen e femrave, por gjithçka shkoi në 5. Goditi Jukni, topi u kthye nga bloku i Martiros, Ledion Martiros dhe i Çalit dhe përfundoi jashtë 7-3. Në shërbim është Taflaj për Vllaznin. Gabon pikërisht atëherë kur nuk duhej. Tetë me tre, shkon në shërbim Ledion Martiro, një lojtar i fuqishëm, por këtë radhë godet ndryshe. Talani, Ledion Martiro nga vija e dytë dhe gjen prapa vijën e Shkodranës të papërgatitur. 9-3. Duket se ndeshja po i rrëshqet nga duart vllaznisë trajnerit të saj Artan Kalaja, natyrisht është edhe çështje elementësh, Tirana ka një kontingjent më të konfirmuar pakën në emra. Jukni gjenë që rajin të përgatitur në kraun tjetër. Çali, Gaziri, në fali ishte Kono, Talani, është Kono që blokon, Çali përpiqet, Kono sërish është përsëri bloku Shkodran, por aty është të mençëm Çali, i cili thjesht e kalon topin e kraun tjetër duke gjetur të papërgatitur lojtarët e Vllaznis për pikën e 10 të Tiranës, ndërkohë që vazhdon në shërbim Ledion Martiro. I cili këtë herë ka gabuar në këtë goditje pasi ka gjetur rjetën dhe çohet në ndërrim, pra do largohet Kono dhe futet numri 4 për Tiranën, Gesti kapitani, i cili ka shënuar 2 pikë në këto 2 setet të para, në aktivizimin e tij të pakt. Talani, edhe ai gjen rjetën, pikërisht atëherë kur nuk duhej, 11-4 për Vllaznin, për Tiranën. Vllaznia nuk është në ato nivele të pritshme. Jukni, bloku Bardhe Blu,
Martiro shërben për Chris Ledion Martirën, nuk e prekas kush dhe topi përfundon jashtë. Pra ishte Chris Martirën që ka shërbyer për Ledion Martirën. Një 15-5, shërben Jukni për Vlaznin, Endri Jukni. Shërbimi mjeti, po Qergjia është në pozicion. Martiro, vazhdojnë shkodranët, arin të mbajnë topin e loj, Ledion Martiro, por këtë radhë për pjekja e Talanit është e pa mjaftueshme dhe Vlaznia pëson pra një tjetër pik, është Tirana që fiton pikën e 12-7, largohet Qergjia, futet Baruti, për këtë gjysmë të dytë, pra të setit e tretë. Kristi Martiro në shërbim. Gjeneron Dibrën. Është Leshi që provon përsëri, gjen përsëri mbrojtjen e Tiranës dhe këtë radhë ai gabon. E treta nuk është e vërteta në fatkeqësisht për numrin 7 të Vllaznisë. Për Bisar Leshin pra. Të futur në loj në vend të Qafarenës. 3-5, Kristi Martira në shërbim, Jukni, Çekini, Talani dhe nuk arrin Çali të shkoj tek topi që përfundon jashtë i preku nga bloku i Tiranës për pikën e 6 të Vllaznisë. Shkon në shërbim Ditmirla Shketa. Gaziri me të majtën, Talani e mban topin e loj, ndërkohë që Taflaj e kalon, kundë përgjigje Tirana, sërish Gaziri me të majtën, e ka kapur topin Leshi, me vojt e shkëdranët, por e mbajnë topin e loj, Gaziri këtë ladhë, gjen me nuk zgjedh forcën, por zgjedh teknikën dhe fiton kështu pra Tirana pikën e 14-6 në favor të Tiranës që me sa duket po i drejtohet një suksesi të dyfish në këtë uverturë të volejbollit shqiptar, të rjetës shqiptare, sepse ka fituar një orë më parë trofeu në ekipës e federatës në volejboll për femra dhe është pranë sigurimit të këtij trofeu edhe për meshkujt duke konfirmuar kështu triumfin e dyfish të saj, ndërkohë që ne shikëm edhe vajzat e Tiranës që ndjekin ndeshjen e meshkujve pra. Çali, goditje e fortë e tij, por e pa saktë, përfundon jashtë. Shkon në shërbim Çekini. 14-7. Çali, Gaziri, një mëngjërasht mjaft i hidhur Gaziri. 15-7. Kemi vetëm një pushim të marrë nga Trajini Kalaj, që duket sikur po e mendon edhe një pushim tjetër, ndonse Vllaznia e tij duket të dorëzuar në këtë betejë. Nuk ka të moralin e dur, nuk ka të grintën, nuk ka të dëshirën për të mbetur në këtë ndeshje. Kemi një faul të Tiranës. Proteston Tirana, proteston Çali pranë gjyqtarit. I kërkon lojtarëve të qetësohen. Ishte
numri 4, kapitani, Gesti kapitani që realizoi pikën e 16 për Tiranën, 16-8. Por është shkët pak a shumë ky set, por dhe kjo ndeshje nga duart e Vllaznisë. E shohim në trajnerin Kalaja të pafuqishëm për të ndryshuar, për diçka, pra për të ndryshuar fatin e kësaj përballje. Ishte Baruti në shërbim, Çekini, Jukni, Blok, dyshi Tiranës, organizohet Çali, kërkon kapitanin, por pa rezultat, Talani vetëm e kalon topin, Çali organizohet një tjetër sur, është kapitani, blokohet për momentin, por topi shkon për gjatë rrjetës dhe përfundon bie pra në parket dhe Tirana gjen pikën e 17. Ndërlim të Tirana, futet Del Çali për organizatori Çali dhe futet numri 10 Aldo Kupi për Tiranën. Çekini, Jukni, Gaziri është aty, kapitani. Topi është prekur nga bloku ndërkohë që Leshi nuk ka arritur dot ta dalojë atë top me një dorë. Një ndërim për Tiranën, fut dëletarë të tjerë, tani më në lojë Tranje Isako, Del Kristi Martiro, futet Julian Talaj, është futur edhe në dyset dhe më pashme, del numëri, del Taflaj, futet numëri 5 për Vllaznin, Arsen Bjerdha. To janë paka shumë alternativa që ka patur Tranje Kalaja në këtë ndeshje, për kundër alternativeve të bolshme që ka homologu i ti Isako. Talani, por blokohet. Nëntëmbëdhjetë me tetë, kemi një pushim më në fund nga trajneri Vllaznis. Nga trajneri Vllaznis, i cili, Artan Kalaja, pra i cili ka marrë të dy pushimet e ti, ka marrë dy pushime në këtë setë. Është më lartë Tirana për momentin në këtë finale. Bje një tjetë ndërlim për Sakon, del edhe Gaziri, futet numëri 9, Denis Demko. Ka luksin të bëjë ndryshime ndërlimit të shpeshta tani më trajneri Sako për të dhënë mundësi në këtë finale edhe letarve të stolit, për të dhënë atyre kohë loje. Çekini nuk kalohet dot muri Tiranës, këtë radhë kalohet, është Jukni që e qanë murin e Kupit dhe të Ledion Martiros, 19-9, ndërko është tërhequr dhe Baruti nga loja, është futur numri 18 për Tiranën, Gjulian Lumani, libera, topi ka kaluar në gjysmë fushën në Shkodrane, por blokohet nga bloku, është Jukni. Dhe nuk merren vesh dyletar, pas se goditi e pa shumë pretendime të numrit 9 të Tiranës, Denis Demko, që i gjen pikën e tij të parë, futet Aron Dibra, del për Vllaznin numri 5, Djerda, Rashketa, Talani, Dibra, Leshi, Jukni dhe Çekini për Vllaznin në fushën e fund të serisë së tretë. Talani, por topi i goditur nga bloku, i goditur prej tij ka hasur blok, ka gjetur blokun e Tiranës, është kryer për të goditur sërish në shpatull volejbollisti shkodran dhe për të dhuruar Tiranës pikën e 21. Tirana është vetëm 4 pikë larg fitimit të setit të tretë dhe bashkë me të fitimit të këtij takimit në brenda 3 seteve dhe bashkë me të edhe trofeun e parë të këtij sezoni, pra që do të ishte i dyti brenda pak orësh për Tiranën si klub volejbolli.
Ledion Martiro në shërbim, ka gjetur jetën, i ka falur Vllaznin pikën e 10, duke e bërë si të qoftë këtë rezultat pak sa më të pranueshëm, 22-10. Gjen blokun goditja e numri 3 të Tiranës Julian Talaj, por topi përfundon jashtë, shkon në shërbim Gesti Kapitani për Tirana, 23-20, 2 pik larg fitores së këtij trofeu Tirana. Kapitani është në shërbimin e tij, ka një formacion thuajse të dytë në parket Sako, vetëm Martiro, Ledion Martiro është ai që është nga formacioni i parë. 24-10, jemi me pikën e fundit të serit, me set point, por dhe me pikën e fundit të ndeshjes, me match point. Dhe ma të gjithë do të quhet edhe pika trofeot për Tiranën. Gesti Kapedani në shërbim, 24-10, kryeson Tirana, me disë duar drukitive të stolit, por dhe të sportashtëve, Vllaznia thuaj se ka humbur, ndërkohë që si në qofte ka kaluar topin e kraun tjetër, Taflaj, edhe njëherë, Tirana do të provoj dhe ka përfunduar gjithçka, ka fituar me rezultatin 25-10 Tirana. Ishte pika e fundit e Denis Demkos të futur në fush në pjesën në setin e në fundin e setit të tretë pra. Kështu pra kemi një tjetër triumf të Tiranës në këtë finale të volejbollit për meshkuj. Dhe teksa të dyja skuadrat duart rokasin njëra tjetën. Ka përfunduar pra me rezultatin 3-0, 25-12, 25-16, 25-10, në 23, 23 dhe 20 minuta përkatësisht çdo set, në më pak se në rreth 66 minuta në një orë ka mbaruar kjo finale dhe duhet theksuar se në mbyllje të saj shënuesi më i mirë ka qenë Ledion Martiro me 19 pikë për Tiranën, ndërkohë që shënuesi të tjerë kanë qenë Gaziri po për Tiranën me 9 pikë, Kono me 8 pikë, me 6 pikë ka qenë Kapitani, me 3 pikë Mart Kristi Martiro, me 2 pikë Demko, me 5 pikë Baruti, me 2 pikë Talaj dhe me 4 pikë Çali. Ndërkohë që për Vllaznin, 6 pikë kanë shënuar Talani dhe Qafarena, 4 Jukni, 1 Leshi, 2 Taflaj, 1 Rashketa. Një paraqitje dobë të Vllaznisë, sepse ne shikojmë dy skuadra që rreshtohen për ceremoninë e trofeut pra. Sekretari i përgjithshëm i Federatës Albens Vokopola. Shikojmë pra dhe sekretarin e përgjithshëm të Federatës Shqiptare të Volejbollit Albens Vokopola, i cili bënde për shëndetin e rastit, sjell dhe trofeun që të dorëzohet tani më kampionit të kapitenit të skuadrës së Tiranës, Çali, Ervin Çali, i cili e ngrej atë lartë dhe Tirana është pallur kështu fituese e Kupës së Shqipërisë në volejboll për meshkuj, pas edhe fituesës në volejboll për femra, është dhe Debora Keqi, shefja e klubit të Tiranës, e cila natyrisht feston gëzimin e lishëm të dy trafeve, bashkë me Djemt, pas vajzave pra Tirana fiton edhe për Djemt trofeun e Kupës së Federatës në volejboll. Pra
Dhe ndërkohë brenda mundësive përpara sa ta mbyllim këtë transmetim, ne do të kemi edhe një intervistë të shkurtër me Arben Sakon. Beni. Do ta kemi pra dhe trajnerin e Tiranës Arben Sako, sa po të mbaroj fotografinë e rastit me skuadrën e ti, një trofej ky që vjen pas trofeve të fituara me Erzenin në këto vitet e fundit. Një punë e mirë e trajnerit Sako, por dhe ndihmësit të ti, edhe ndihmësit të ti Akim Reka, ne presim që Sako të vi këtu dhe do t'i përcjell, do t'na përcjell ai emocionet e kësaj finale, e këtij rezultati natyrisht të rëndësishëm për Tiranën, por dhe për fetë edhe për vetë. Shiko, jam shumë i lumtur për dy arsye. Që fitova një kupë dhe Tirana dhe që u ktheva te Tirana përfundimisht si trajner, tashmë jo më si lojtar i viteve 90, por si trajner. U gjykoj që djem të luajtën shumë mirë dhe e merituar këtë kupë, por gjykoj që ky është vetëm fillimi. Betejë më të rëndësishme na presin është kampionati, është Kupa e Shqipërisë dhe përfundim është dhe play-offi që neve jemi me Sashoun, po edhe opinioni publik jemi rivalet kryesor në këtë kampionat. Unë gjej rastin të falenderoj juve si televizor, por edhe djemët e mi të shkëlqyer që bën një performancë shumë mirë dhe arritën ta marrim të kupë. Gjithashtu një falënderim shumë i madh i shkollës dhe drejtoreshës së klubit ton që bën një punë të jashtëzakonshme jo vetëm me voleybollin, por edhe gjithë klubin shumë sport të Tiranës. Faleminderit. Shikoj, Tirana është e ngritur dhe e dizenjuar për t'i marrë të gjitha trofet. Por objektivat janë të qarta dhe unë them që lufta do të jetë e ashpër, sepse ne kemi dhe rival të tjerë. Ne mos shikojmë Vllaznin sot që ishte në një performancë të tillë, se detyruam ne, por do të gjejmë një Vllazni tjetër akoma më të ashpër, sepse kemi dhe muaj vjetor, kemi Kupën e Shqipërisë plus edhe janari që skuadra do të hyjë në mercato. Po, do të shikojmë dhe edhe ne do të hyjmë në mercato për të marrë edhe ne përforcime, qoftë se do të na duhet. Por e dje të ullës të them që me këta djemë të shkëlqyer që ka Tirana, me këtë prez shumë të mirë që ka voleybolli i meshkujve, jo vetëm i Tiranës, por edhe ekipet rivale, unë gjykoj që do të bëjmë një performancë të shkëlqyer si kampionat, pse jo edhe në nivelet ndërkombëtare, pasi që meshkujt e kanë treguar veten edhe në Evropë nga ekipi kombëtar, dhe po të shikojmë janë mbi 7-8 veta që luajnë në Evropë. Dhe kjo na jep mundësi që ne të përfaqësohemi detajisht në Evropë, pse jo dhe të kualifikohemi, sepse ti ke qenë vetë prezent dhe dëshmitar që vetëm për një set. Do zoti që këtë radhë neve të bëjmë një hap shumë të rëndësishëm duke marrë pjesë në Evropian, dhe pse jo të bëjmë një performancë që voleybolli shqiptar ta tregoj veten, sepse ka një traditë shumë të hershme, duke respektuar veten, respektojmë dhe prezat që ka luajtur voleybol dhe i kanë dhënë dhe kanë sakrifikuar jetën e tyre për këtë sport. Po u gjej rasti që t'i falenderoj këta djem, po dhe ata që na ndjekin nëpërmjet këtij televizori. Faleminderit dhe nga ana juaj. Atëherë të nderuar shikues të lidhur me televizionin shqiptar, jemi drejt përfundimit të këtij transmetimi. Pra, kemi qenë me dy finalet e meshkujve dhe të femrave, kemi të njëjtin fituese të Tiranës si për femra ashtu edhe për meshkuj. Një fituese me merit ka fituar në 5 sete ndaj Partizanit për femra, në 3 sete për meshkuj. Nga unë Altin Kodra, miropafshim në transmetimet e tjera dhe qëndroni në rrjetin e televizionit shqiptar.